Kush tjetër mundet të dalë? Ishalla jo Lorni, se na duhet edhe jo. pak. Nuk kam emër tjetër, pastaj. Këta tre i shoh si më të rrezikuarit. Ose ti, ose unë, pastaj. Ose... Mirë, pastaj jemi të gjithë në lojë për punë. Ose ata kanë imunitet, harrova. 10:25 ora, doli pushim e madh. E di shkallën aty. Llogarisim pak krevatet. Janë dy gocat që janë gjithë me mua, ato do rrinë. Unë jam tek, do rri. Tani, te krevati që është Armiri... Do vi prapë Stilja. Nuk besoj. Jo, e kanë zënë të qeles. Jo, se ai do mbaj atë cenas. Po e di pse e ka lënë ashtu, se Armiri do marrë një tjetër në krevat, nga ata që do kthehen. Tani ngelet... Si që do të më merrte mua ditën e parë që ju shmanga, a mban mend? Jo, po e llogarisim kështu. Mund të marrim Malin, mund të? Ku ta marrim në krevat? Po. Se çun i bie që të shkoj. Po se i bie të vijë te unë. Në një tjetër po se. Po mirë, që se vjen te ty, ose e bëjmë skip për momentin si krevat, ata. Është pastaj Brikena me... Është i vetmi krevat që s'do të bërë skip, ose. Është Brikena me Lornën. Po. Pastaj është... Stine? Jo, është Lejsi. Është, po, Lejsi, Lejsi. Është Lejsi me, mund të jetë me çunin e ri. Po. Po. Pastaj është Stine Iliri. Ë, je ti me Malin, po themi? Shiko, po sikur, po si, ja, ka mall, ka mallin e Brikenës, në qoftë se na afrojmë atë të rinë, ke parasysh. Brikena do rri me Lornën. E ka vendin. Jo, jo, në marrëdhënie flas. Nuk besoj të ketë ndonjë marrëdhënie me këtë. Se kishin thënë që ato brenda ka mall, leshëm, ka mall na duhet në tjetër, por nuk e di çfarë tipi është ai vëlla. Se di, atë thjesht do të thjesht do të llogaris që krevatet që të shkojmë prapë te situata. Pastaj mas pastaj je ti me Malin po themi, është është Iliri, pastaj jam unë me Malin. Po. Po po, e thamë Ilirin, është Loreja vetëm. Është Loreja, është Stenaldo. Është Stenaldo dhe është edhe po është edhe Steni në rrezik. Kush? Është edhe Stenaldo në rrezik, mendimi im. Ashtu thua? Po. Jo, nuk e shikoj më shumë në rrezik edhe. E shikoj sepse ëm si opinionist ka qenë shumë i mirë, por fakti ka treguar që si lojtar këtu brenda nuk po i lexon shumë situatat. Pra, siç e kishim mendimin ne të katërt një lloj se çfarë do kishte ndodhur, ai e lexonte komplet ndryshe. Jo, jo, ai e kishte mendjen vetëm t'i biem këtyre që mos na i bëjnë këtu përputhen, po, po, këtu po. Edhe përputhen do bëhet, s'është se. Po. Prandaj e shoh në rrezik. Stenaldon thamë dhe po, në fund është Kristi. Tani kë kemi vendosur pa pozicion. Gocën e re? Goca e re është aty, është aty, ngjitur. Jo, është ajo tjetra, Greta. Dhe Greta dhe Miri ngelet pa pozicionuar. Miri ka krevatin e vet. Miri ka krevatin e vet. Dhe goca e re është pa pozicionuar. Në rast se del një çun, qoftë se del Stenaldo është krevat tek dhe i bie ajo shkon te teku, edhe këta.